Aleksandar Vučić ka dalë në një konferencë të jashtëzakonshme për shtyp pas zhvillimeve kur Albin Kurti i ka treguar se Kosova është shtet e nuk lejon jo më makinë, por edhe një mushkonjë me targ serbe në doganën e Kosovës. E këtu Vučić është gjindosur. Kuptohej edhe në konferencën për shtyp Vučić e deklaroi hapur se dinte që do të kishte një vendim nga ana e Prishtinës e që kishte aktivizuar të gjitha strukturat që ta ndalonte, por që si arriti dot. Ai në konferencën e jashtëzakonshme për shtyp në Pallatin Serbia ish rezidencën e Josif Broz Titos, ka paralajmëruar hakmarrjen ndaj Kurtit pa e specifikuar. Gjithsesi, ka sulmuar SBA-n dhe NATO-n që sipas tij nuk kanë marrë masat e duhura. Ai akuzoi Prishtinën se kanë kërcënuar serbët e Kosovës pa dhënë asnjë argument. Po nga ana tjetër premtoi se do të ndryhyjë ushtarakisht për të zgjidhur këtë situatë, edhe pse nuk e shpjegoi se si. Ne kishim marrëveshje nga 2011 dhe 2016. Këto janë katër marrëveshje për lirinë e lëvizjes. Thelbi është se këto janë të ashtu quajtura tabela të Kosovës, të cilat e zgjatën vlefshmërinë nga 2011 në 2016 dhe më pas deri në vitin 2021. Obligimi i themelor i Prishtinës ishte formimi i Asociacionit të Komunave Serbe, tha Vučić. Kishim një ambulancë që po transportonte një pacient dhe i kërkuan targa, tha Vučić, që në fakt kishte të drejtë sepse ashtu ndodhi në kufi. Po çpun ka një pacient të transferohet pa u bërë procedurat paraprake kufitare që ndodhin në të gjithë botën, por kjo është thjesht propagandë e cila tregon se Kosova vërtetoi se është një shtet sovran. Vučić theksoi se ishte turp që ata po sillnin forcat armatosura kundër popullit të zakonshëm serb. Nëse vazhdon rrezikimi i pronës dhe jetës së serbëve në Kosmet, ne nuk do të pyesim kfor, por nuk do të lejojmë një përsëritje si në 2004. Ne duam një kompromis dhe gjithmonë kemi diskutuar për këtë, tha Vučić. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.